الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Falënderimet, lavdrimet qofshin për Allahun xhalla xhelaluhu. Atë falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet, selamet, përshëndetjet tona nga thellësia e zemrës ja dërgojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata besimtarë të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Vëllezër besimtar, prej punëve më të dashura të Allahu xhalla xhelaluhu është që njeriu të ketë lidhjet farefisnore mirë, të jetë i mirë me të afërmit e tij, të jetë sa më afër me akrabat e tij dhe të respektoj ata dhe të ketë edukat dhe sjellje të mira me ta. Allahu xhalla xhelaluhu na ka urdhëruar këtë në Kur'anin famlar. Allahu xhalla xhelaluhu thot: "Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham." Dhe ruani lidhjeve farefisnore. Allahu xhalla xhelaluhu në shumë ajete kuranore na urdhëron. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe na tregon për lidhjet farefisnore, se njeriu duhet të ketë raporte të mirë me të afërmit e vet, pa marrë parasysh ata a janë ka ana e babës apo janë ka ana e nanës. Njeriu duhet të ketë raporte të mirë me të afërmit e tij për me arrit kënaqësinë e Allahu xhalla xhelaluhu. Andaj Allahu xhalla xhelaluhu e ka përmendur në shumë vende kuranore, po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar neve për këtë çështje. Transmeton Amr ibn Anas Abasa, thotë se kur e kam pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me çka je i urdhëruar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Mi thy putnat, ata të cilët adhurohen pos Allahu xhalla xhelaluhu, me pasru tokën prej shirkut." Po ashtu ka thënë edhe mi pas raportet mirë me të afërmit e tij. Po ashtu edhe mu njëshmëru Allahu xhalla xhelaluhu dhe mos mi i bë shirk atij asgjë. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu vëllezër besimtar që mi pas raportet mirë me të afërmit e tu. Po ashtu masi që ne do t'i kemi raportet mirë, me siguri që do t'a fitojmë xhennetin Allahu xhalla xhelaluhu. Tregon Abdullah ibn Salami radiallahu anhu, thot se masi që hyri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, njerëzit u tubun dhe tha: "Erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam 2 ose 3 herë." Dhe tha fjalët e para që i kom dëgjuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishin qenë: "Afshu salam, ejuhan nas, afshu salam." O ju njerëz, përhapeni selamin, wa at'imu at-ta'am, dhe jepni ushqim që të hajnë, qoftë i pasur, qoftë i varfër, jep ushqim në tanë. Nëse ta ka hangër një drejt në shtëpinë tënde, ose e ke qaro, ose e ke gostit me një drejt, apo me një darkë, nuk ke humba asgjë, vëllai jam i dashur. E sidomos ata të cilët kanë nevojë, sidomos nëse janë fukara, jepin e të hajnë, jepin e të pinë, se kjo është ajo që të çon xhenetin Allahu xhalla xhelaluhu. Wasilu arham, dhe majni lidhet farefisnore mirë. Wasallu bil lejli wan nasu niyam, dhe falni namaz natës kur janë njerëzit në gjumë, keni me hynë xhenetin Allahu xhalla xhelaluhu. Po ashtu vëllezër besimtar, ata të cilët kërkojnë rizq, ata të cilët kërkojnë bereqet, duhen që t'i kenë lidhjet farefisnore mirë. Ti kenë raportet me të afërmit e vetë mirë, e sidomos me babë dhe me nanë,
e sidomos me të afërmit të familjes që i ki. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush dëshiron që ti jepet rizq atij, në të vazhdon lidhjen farefisnore me të afërmit e tij. Nëse dëshiron rizq, nëse dëshiron bereqet, kapi do me thënë, me pas lidhjen farefisnore mirë, me të afërmit e tu, me axhen, me dajen, me hallën, me të afërmit e tu dhe jemi dashur, kjo do me thënë është ajo që ta bjen rizkun, ajo që ta bjen bereqetin. Allahu xhelle xhelaluhu me anë kësaj ta çon bereqetin ty. E shumë prej njerëzve sot ankohen se nuk kemi bereqet dhe nuk kemi rizk, nuk kemi rahati, nuk kemi knatësi. Nëse dëshiron bereqet, atëherë maj raportet mi me të afërmit e tu. Po ashtu kjo Allah jam i dashur, është sa ajo që ta hek dënimin e Allahu xhelle xhelaluhu. Allahu xhelle xhelaluhu në ajetin në suratul Muhammed ajeti 22-23 thot: nëse ju o hipokrit, dyftyrshit, i ktheni shpinën besimit, atëherë do të bëni ngatresa në tokë dhe do të shkatroni lidhjet farefisnore. Nëse i shkatrojmë lidhjet farefisnore, atëherë kemi meritu dënimin e Allahu xhelle xhelaluhu. Këta janë ata të cilët Allahu i ka mallkuar dhe i ka bërë shurdh dhe u ka verbëruar shikimet e tyre. Nëse nuk i mban lidhjet farefisnore mirë me të afërmit e tu, atëherë keme meritu madhkimin Allahu xhelle xhelaluhu. Mirë po e kundërta kësaj, nëse i mban lidhjet farefisnore mirë, sikur që shka ka kërku Allahu xhelle xhelaluhu, sikur që shna ka shpjegu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atëherë keme pas bereqet dhe keme pas rahati, edhe knatësia Allahu xhelle xhelaluhu ka me qenë aty në atë familje. Ta ai person që i man lidhjet farefisnore, me të afërmit e tij, e jo sikur disa prej njerëzve të cilët i këpusin lidhjet farefisnore. Ata të cilët i këpusin lidhjet farefisnore, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: la yadkhulul jannata qati'ur rahim, nuk do të hyjë në xhennet ai i cili ndërpret lidhjet farefisnore. Ai i cili ndërpret lidhjet me të afërmit e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka përgëzuar se nuk ka me hyrë në xhennet. Andaj duhet të kemi kujdes vëllezër besimtar. Duhet të kemi kujdes se Allahu xhelle xhelaluhu ajo që është më mirë për robin e tij dhe për vendin e tij dhe për shoqërinë e tij, Allahu xhelle xhelaluhu na ka urdhëruar. Dhe ajo që është e rrezikshme dhe e keqe për robin e tij dhe për vendin e tij dhe për shoqërinë e tij, na ka tërheq vrejtjen dhe na ka thënë që të largohemi. Andaj dietar kanë përmend edhe dukat, edhe edebe kanë përmend, edhe shkaqet që na lidhin. Prej atyre që kanë përmend dietar, kanë thënë ta kesh niyetin e pastër. Në çdo kënd, çdo vend në dinin e Allahu xhelle xhelaluhu kërkohet sinqeriteti dhe niyeti i pastër vëzër. Nëse i kthehemi niyetit dhe sinqeritetit, do ta shohim se njerëzit, shumë prej njerëzve nuk po kanë bereqet, nuk kanë knatësi, pse vëllai jam i dashur, se niyeti nuk e ka të pastër. Nëse vjen dhe të viziton ty, me siguri 99.9% ka një interes që po vjen. E ne shumë mirë e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ka tregu rastin atij njeriu i cili ka fituar xhenetin Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe kur ardhi meleku i vdekjes e pyeti a ke ndonjë interes te ky? Tha jo, tha nuk kam. Tha vetëm po du me vizitu për hir të Allahu xhelle xhelaluhu. Sot janë bë farefisi që nuk e hap telefonin dhe me të pyet se i ke hallet, përveç se nëse kërkon parë, borxh ose diçka. Andaj duhet ta përmirësojmë niyetin. Në çdo sen, çdo ibadet, duhet ta përmirësojmë niyetin për me pas shpërblimin e madh të Allahu xhelle xhelaluhu. Përndryshe do të ndëshkohemi, do të na dënon Allahu xhelle xhelaluhu nëse nuk e kemi niyetin e pastër. Po ashtu që të jemi të mëshirshëm
dhe t'ja falim atë gjunahet ato që kanë gabu me neve. Në që se kanë gabu me neve diçka, ne jemi ata të cilit falim. Ne jemi ata të cilët bëjmë halal. Në që se më kehin hak, unë po ta bëj halal. Edhe ti thuj vlau ton dhe të afërmit ton, edhe në që se sidhët keq me ty, ti sidhu mirë me ta. Edhe në që se flasin keq për ty, ti fal mirë për ta se e ki të afër. Në që se aj nga ban, në që se aj nuk ka dituri dhe nuk ka ndëgju ligjerat, ti mas i ke ndëgju në ndonjë këshill prej hoxhës, atëherë ti bën një halal ati. Dhe me sjelljet të tua të mira dhe të bukura, mundesh me udhëzu në rrugën e Allahu xhelle xhelaluhu. Kështu ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe Allahu xhelle xhelaluhu po na tregon dhe po kërkon prej neve, duke thënë: "Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a, idfa' billati hiya ahsan." Paguje, ktheje me atë që është më e mira. Me atë më të mirën ktheje. Në që se ka fol keq për ty, ti fol mirë për ta. Në që se dëshiron me lënë shejtanin pa tekst, ti fol mirë për ta. Edhe psa i ka fol keq për ty, ti fol mirë për ta. Ti lavdoje atë, se Allahu xhelle xhelaluhu është i kënaqur me ty, vllai jam i dashur. Se s'pari ti e bën këtë punë për hir të Allahu xhelle xhelaluhu, nuk e bën këtë punë për dikon, për Hasanën dhe për Hysenin. Mirë po për Allahun xhelle xhelaluhu e bën. E treta është se duhesh ta kesh parasysh se të afërmit që e tu janë shumë më afër teje. Dhe duhesh ta kesh parasysh të afërmit e tu duhesh mi pas shumë më afër teje. Dhe mi i thirr çdo herë, eja po shkojmë namaz, eja po shkojmë për falim Bajramin, eja po shkojmë për vizitojmë një vlla, eja po shkojmë dhe po e vizitojmë një hoxh, e kështu me radhë, do me thënë, me pas afër teje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vezër, edhe në që se japish sadakan, e ki dy shpërblime pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë sadakan që se japish fukaras, e ki do me dhënë shpërblimin, mirë për në që se japish të afërmit e ti, e ki dy shpërblime, njëpë se e ki të afër, dhe njëpë se e ki dhënë një sadakan, një lëmosh. Do me thënë që dy shpërblime kimi pas të Allahu xhelle xhelaluhu. Edhe pse po mundohesh me majt lidhjet farefisnore, edhe pse po mundohesh me majt raportet mirë me të afërmit të tu, kime pas shpërblim, mirë po edhe sadakan që ja jep atij të afërmit ton fukara që është. E katërta është vezër, se kjo është prej cilësive të pejgamberëve të Allahu xhelle xhelaluhu. E vizita të afërme ka qenë edhe prej cilësive të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Rastin shumë mirë dini, kur Khadija radiallahu anha, kur shkoj të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të bashkëshortja e tij, dhe kërkojnë ndihmë, tha vallahi, tha Allahu kur nuk ka me të hum ty. Allahu xhaleshanu kur nuk ka me të hum ty. Pse? Se ka thonë ti viziton të afërmit e tu. Ti ki lidhje farefisnore me të afërmit e tu. Për atë arsye Allahu xhaleshanu kur mundin ton nuk ka me ta hum. Andaj edhe ne vëllezër besimtar duhet i kemi raportet sa më mirë me të afërmit ton. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah." Kush beson Allahun xhaleshanuhu dhe ditës së gjykimit, ditës së fundit, në të ketë lidhjet farefisnore mirë. Dhe kush beson Allahun xhaleshanuhu dhe ditës së gjykimit, në të fol mirë, ose në ta mbyll gojën në të shukat, ose fol hajr, ose udhëzon njerëz në rrugën e drejtë, ose thuja një këshill që i bën dobi atij dhe umetit, ose mbyll gojën dhe mos fol. Ma mirë vllai jam i dashur, se në qoftë se del prej kësaj gjuhës diçka, vallahi ti je përgjegjës për atë fjalë. Edhe pse sot nuk kemi dhënë përgjegjësi, mirë po kur do të dalim para madhrisë Allahu xhelle xhelaluhu, do të japim llogari para Allahu xhelle xhelaluhu për gjitha fjalët që na kanë dalë. Po ashtu e pesa është të jemi shembull. Ta kesh moralin e mirë.
të jesh shembull me të afërmit e tu, jo me darë dhe të afërmit e tu me të qa, me thonë çfarë goje kish. Nuk po muj me nejt me ato 5 minuta, pse? Se gojën e fliqt. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë më i dashuri i Allahu xhelle xhelaluhu dhe me moral më të përsosur. Allahu xhelle xhelaluhu këtë ja ka dhënë. Edhe ti vllai jam i dashur, nëse pretendon se e ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë bënu i moralshëm me të afërmit e tu. Bënu i moralshëm me të afërmit e tu dhe kur mos u hakmir për problemet e tua personale. Kur mos u hakmir me vllahun ton, pse ti e ka rrit djalin ton. Jo vallahi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qenë kështu. Nëse ka qenë çështja e dinit të Allahu xhelle xhelaluhu, ka qenë më ekstrem. Nuk ja ka fal kërkujt. Mirë për nëse ka qenë çështja personale, ja ka falë dhe ja ka bë halal. Për këtë arsye duhet të stolisemi me edukat mirë, e sidomos kur t'jemi me të afërmit ton. Nëse vijnë çështjet personale tona, bën një halal. Mirë për nëse çështja dini Allahu xhelle xhelaluhu, aty s'ka nevojë mi afal. Aty s'ka nevojë mi afal. Nëse vjen çështja dinit Allahu xhelle xhelaluhu, aty edhe nëse zemrohesh, edhe nëse hidhrohesh, dije se nuk je tu hidhru për ty personalisht. Mirë po je tu hidhru për Allahun xhelle xhelaluhu. Nuk ka problemi aty. Mirë po problemi është që me me zbrit dënimi Allahu xhelle xhelaluhu, çka do të bëjmë ne? Nëse tavën dhe bëjnë hajgara, aty hidhrohu. Mirë po nëse janë punë personale tua, atëherë falja më mirë vllai jam i dashur, se rezultatin e kësaj mundesh mi pa mas 2 ose 3 muj, ose mas 1 viti. Ki me pa vallahi vetë ka me fol fjalë të mira, vetë ka me fol fjalë miradije për ty. Po është e gjashta është që t'i vizitojmë ata. Për edukatës është edhe mi vizitu të afërmit e tu. Mirë po kur shkon derë dhe troket në derë, mos e akuzomi një herë, s'deshti me ma hap derën, e diti se unë jam dhe nuk deshti me ma hap. Allahu xheleshanu na ka eduku. Ka dhënë ve idha qila lakum irji'u farji'u. Nëse ju thuhet ju e ktheu, ma mirë është kjo për ty. Trokit në derë. Nëse ta hap derën, mirë. Nëse nuk ta hap derën, prap mas dikurë trokit edhe një herë. Nëse nuk ta hap, edhe një herë trokit. Nëse nuk ta hap, kthehu. Se ai arsyetoi atë, ose është i zonën, ose është në gjumë, ose nuk po do me ta hap derën. Edhe drejta atij është që nuk do me ta hap derën. Mos akuzomi një herë, se nuk është për edukatës islame me akuzu vllahun ton. Me thonë nuk deshti me ma hap derën, aty mranda është. Sigur që shka ndodhë me disa raste, pe akuzon njeriun se është mranda, dhe po del, po kthehet, kur po e sheh rrugës, valla tha mendova se e mrenda s'deshti me ma hap derën. Jo vlla jemi dashur, ngutja është prej shejtanit, dhe nuk lejohet me akuzu vllahun ton pa pas argumente të qarta. E Allahu xhelle xhelalu na ka mësuar se nëse i viziton dhe nuk do me ta hap derën, atëherë ktheu. Ndoshta është kjo më mirë për ty. Po nëse nuk ke mundësi me vizitu, atëherë me celular apo me telefon apo një mesazh dërgoja dhe pyete hallin se si e ka. A ka me hangër dhe me pi? Si ka hallin, mos ka ndaj telashe që mund është ti mi ndihmu vllau ton apo të afërmit ton. Ose nëse nuk ke mundësi me vizitu fare, bilem një herë një javë dhe një ditë. Sigur se njerëzit që po e lojnë një herë në javë, me shku në për piknike të ndryshme, apo me shku me shiku futbolin, e kështu me radhë do me thënë qefet e veta, atëherë leje një herë në javë bilem, shko vizituje të afërmit ton, vetëm i pas, lidhjet farefisnore mirë. Për edukatës tjetër kam përmend dietar që të kujdesësh për fëmijët e ti. Kujdesu për fëmijët e ti. Shifit djemët e ti se ku janë duke shku dhe çka janë duke bërë. Nëse e shën rrugën e gabuar, merre dhe afroje.
Në që se është rrugën më të gabuar, atëherë tërhekja vreqën babës ti, tregoj, vallahi thuj po ta du hajrin, po ta du të mirën, qyre djali nuk e kinë rrugën e mirë. Atëherë ai vetë ka me ardhë dhe ka mu afru afër teje dhe ka me dash ty. Po ashtu, tjetra është vëllezër që të kujdesemi për festat apo ceremoni që i kemi. E ka feju djalin shko bënja për hajër. E ka feju vajzën shko bënja për hajër. Është bë bajram shko vizitoj e vllahun tonë. Apo ndoshta nëse është në festë tjetër apo diçka, shko vizitoj se kjo është ajo që i man raportet mirë mes të afër me tu. Po ashtu prej çështjeve që na ndihmojnë që t'ja zgjasish një dhuratë, t'ja japish një dhuratë, nëse ke ardhur prej udhëtimit, e ke një kimik, apo e ke një libër, apo e ke një parfum, afroj ati vllahu ton dhe thuj çto ta kompru ty për hir të Allahu xhele xhelaluhu. Edhe nëse e ke ble shumë lirë, 1 euro ose gjys euro, mirë pa ati duket shtrejt. Atyre i duket e çmueshme dhe e vlerëshme. Dhe ai nuk ka me ta haruar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kështu na ka mësuar vëllezër besimtar që t'i japim dhurat njëri tjetrit dhe e dën, na shtohet dashuria. Po ashtu edhe fundit është që t'i shërojmë problemet. Nëse ke mundësi në familjen tonë, në farafisin tonë, që t'i ndihmojsh për me kry disa probleme, shko. Nëse ke mundësi, vllai jemi dashur, mja pagu një borç, paguja. Allahu xhele xhelaluhu ati ja kthen, ja jep dhe ty t'i kthen parat e tua. Ose s'paku bën dua për ty, ose nëse ka nevojë për me ndërtu shtëpinë, shko ndihmoj pak, apo diçka tjetër, domethënë jetën e përditshme. Kështu që nëse ne i praktikojmë këto, vallahi kemi me pas lidhjet farefisnore mirë. Edhe aty ka me zbrit rahmeti mëshira Allahu xhele xhelaluhu, e ku zbret mëshira Allahu xhele xhelaluhu, aty ka bereqet, aty ka knatësi, aty ka lumturi, aty ka razillëk. Mirë po nëse ngritet bereqeti Allahu xhele xhelaluhu dhe razillëku Allahu xhele xhelaluhu, aty më mos prit punë të mira me pas. Aty vetëm ka me pas grindje, aty vetëm ka me pas urrejtje, aty vetëm ka me pas gjëra të këqija që as ty nuk pëlqen, mirë po as atij të afërmit ton nuk i pëlqen. E lutim Allahun xhele xhelaluhu që lidhjet farefisnore t'i majmë mirë. Lutim Allahun xhele xhelaluhu që të afrohemi me të afërmit ton sa më afër. Lutim Allahun xhele xhelaluhu ata të cilët nuk janë të udhëzuar, inshallah Allahu xhele xhelaluhu i udhëzon dhe jazbut zemrat e tyre. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.